Nga ana tjetër, socialistët shtatorin e kanë konsideruar ndoshta një muaj përballje me ju edhe për shkak të një dosje të pretenduar në ngarkimin tuaj. Unë mendoj se që nga 25 korriku, unë kam dalë për balë të gjithë atyre, të cilët kanë një kohë të gjatë që punojnë kundër interesave kombëtare, kundër interesit shtetit tonë, kundër interesit forcimit të shtetësisë të Kosovës, kundër interesit publik, kundër rinisë Shqipërisë duke nxitur depresionin, demotivimin e saj dhe duke nxitur edhe largimin me qëllim zëvendësimin me Bangladeshas dhe absolutisht që unë mezi pa e pres një shtatorin, dy shtatorin edhe në vimësi. Tani jemi në një fush ku pasi diskutime do të fitoj e drejta e vërteta dhe me qënë se më thatë që ata kanë stisur pa tjetër, ata gjithmonë kanë stisur dhe do të shpikin, por ata gjithmonë janë mundur dhe këtë radhë të jeni sigur që do të shpartalohen. Do të shpartalohen duke hapur të gjitha dosjet, mendoni? Për Ilir... Më falë, për Ilir Meton, ata do të bijen vetë dhe nuk e din që nuk është thjesht një grotë, është një pumner pa fund për ta, por në cilën ata do të bijen vetë, sepse Shqipëria do të marrë drejtimin e duhur shumë shpejt.